Të nderuar miq, sigurisht sot unë do bëj një speciale në art dhe art, për një event të rëndësishëm, për një ngjarje vërtet të madhe në historinë e artit shqiptar. Sepse për herë të parë organizohet në Shqipëri një ekspozitë bienale e madhe e akuarelit, që është ngjarja jo vetëm më e rëndësishme e momentit në artin pamor, e vitit madje, por është një bienale e cila është internacionale, vis art, që mblodhi bashkë shkolla të ndryshme të akuarelit, artistë të ndryshëm nga shumë vendet, të cilët sollën atë eksperiencë të tyre, atë stil të tyre, atë shkollë të tyre, për t'i bërë bashkë një ekspozitë të përmasave të mëdha. Ne jemi në një nga sallat ku është organizuar ky event i rëndësishëm, kjo bienale e rëndësishme e akuarelit. Dhe kjo vjen si rezultat i një përpjekje të një artisti të njohur shqiptar, që është Elidon Haliti. Është vërtet për të përshëndetur kjo misën, e cila nuk është vetëm me efektin e momentit, por ka efekte të gjithanshme. Jo vetëm për artin, por edhe për Shqipërinë. Ndërkohë që këtu pasqyrohen, evidentohen, dalin emra të shquar botëror të akuarelit, të kësaj gjinie të bukur, të kësaj gjinie të papërsëritshme me magjinë e saj. Dhe po ta marrim këtë event që u mbështet nga Bashkia e Tiranës, nga Ministria e Kulturës, nga një grup artistësh të njohur gjithashtu, për bën një rast unik të bashkëpunimit se si duhen organizuar, se si duhen bërë gjërat në këtë vend. Edhe nga kjo pikpamje, them se është një nga eventet të cilat mund na sjellin në këtë drejtim që duam ne, në ato standarde që themi ne. Pra, të bëjmë jo më shumë dhe as më pak se që bën bota mbarë në fushën e artit. Të organizuar gjithë bashkë, që nga Kina, Japonia, Tajlanda, Nepali, Spanja, Italia e afërm, dhe shqiptarë. Pra bëhen bashkë një shkollë, dhe jo pa qëllim, po sot, që ne po organizojmë këtë emision të art dhe art, këtë speciale në televizionin publik shqiptar, kemi edhe workshope të cilat artistë të ndryshëm nga vende të ndryshme po performojnë, po realizojnë drejt për drejt krijimet e tyre, duke dhënë një eksperiencë të vlyrë për studentë dhe nxënës të liceut artistik dhe të akademisë së arteve. Pra, dhe për njerëzit janë të interesuar se si realizohet një vepër arti. Pra, kjo është një gjë shumë interesante. Ndërkohë që ka dhe shumë gjëra tjera, do jepet edhe një çmim për performancën më të mirë, për interpretimin më të mirë, që është për Ismail Ulani. Pra, janë disa gjëra bashkë. Është bërë një katalog shumë i bukur, që na tregon për këtë event, të cilën ne do kemi mundësinë ta shfletojmë në rubrikën e librit të artit. Pra, unë doja dhe dua në këtë pjesë të parë të emisionit, në këtë speciale, që ja kushtojmë kësaj bienale të rëndësishme, të theksoj ndër tjera që është edhe një aktivitet paralel me këtë, në qendrën temë, në qendrën rinore. Janë akuarelet, por në qendrën rinore u bë një gjë tjetër. Çfarë u bë? U bë që ekspozuan artistë të ri. Pra kemi një gërshëtim, kemi një, si të themi, një aktivitet të plot nga të gjitha pikpamjet të standardeve, të atyre standardeve që aplikohen shpesh në botën perëndimore, në gjithë botën e largët dhe të afërme, në rajonet pranë Shqipërisë, sepse ka një koncept të qartë. Elidoni e ndërtoi këtë me një koncept të qartë, me një eksperiencë të qartë, të një shoqate të artistëve botëror, që mundsojnë të sjellin
në Shqipëri një aktivitet të përmasave të tilla. Të gjithë ne duhet të jemi krenar. Të gjithë ne duhet sot ndjemi pranë botës, pranë Europës më shumë se kurrë. Sepse vërtet është një event që ja vlen të shihet në këtë këndvështrim, në këtë optik të atyre kërkesave që ne duam që të integrohemi dhe në qoftë se i bëjmë gjërat në këtë mënyrë, keni sigurt që bëjmë gjën e duhur. Bëjmë gjën e duhur sepse na duhet të ecim në bazë të standardeve, të cilat përbëjnë në një farë mënyrë thelbin e suksesit. A duhet të ndihet krenar, duhet të ndihet i vlerësuar ky aktivitet, padyshim po. Edhe Lidoni, si kurator i përgjithshëm i saj, si ideator i këtij eventi vërtet me përmasa të pakrahasueshme nga të gjitha pikpamjet në vokacionin e aktiviteteve që bëhen në vendin tonë. Këto na japin provat. Këto na krijojnë besimin dhe bindjen e plot se jemi në ato parametra që kërkojmë, jemi në ato sisteme kërkesash të cilat na duhen për të përcaktuar qartë se si do të shkojmë. Pra, ne po hapim një sipar të ri, një epokë të re me këtë aktivitet, me këtë bienale. Sigurisht, janë bërë bienale në Shqipëri, vazhdojnë të bëhen, dhe aktivitete ndërkombëtare. Por, ky aktivitet, kjo bienale ndërkombëtare e akvarelit përbën një shembull se si duhet ta perceptojmë ne, se si ta ndërtojmë ne atë ide dhe atë performancë që duhet nga pikpamja e artit. Sigurisht që në morinë e problematikave që ka Shqipëria, këto aktivitete na heqin vëmendjen paksa, na sjellin një moment tjetër. Atë besim që ne na ndërtohet në ndërgjegjen tonë, që ne mundim, që ne mund të dalim. Pikërisht sepse dim të ndërtojmë, dim të konceptojmë qartë, dim të marrim nga bota atë që është më i mirë. Dhe në këtë rast, duke mos kursyer asnjë moment atë referencë pozitive që na jep në moment e Lidon Haliti në këtë event. Është vërtet për të ngjallur entuziazmin e duhur, për të na treguar që duhet të bëjmë në këtë formë. Nuk ka më rrugë tjetër. Sepse këtu, më shumë se kudo, janë të kristalizuara format më të mira të shprehjes, të organizimit, të sistemimit për të pasqyruar më mirë, më saktë, më me domethënie tërë sistemin e ndërtimit të një aktiviteti. Të plotësuar në gjitha aspektet dhe çështjet e saj të veçanta. Pra, në të gjithë Tiranën është akvareli. Është në 3 sallat e muzeut, në qendrën Ten, është në Epsoklik. Pra, është një event që afron dhe përngjason me të gjitha sistemet e veta, me të gjitha konturet e veta, si një aktivitet i bërë në vendet më të zhvilluara të botës. Dhe kjo nuk është pak. Tirana, në këto ditë, është qendra më e rëndësishme, më domethënëse e akvarelit të botës. Janë mbledhur bashkë të gjitha shkollat. Dhe
nxjerrin eksperiencët e tyre për të na thënë, për të na treguar që ne mundsojmë që këto shkolla të sistemohen bashkë në një ekspozit, por secili të ketë karakterin e vet, sistemin e vet estetik, perceptimin e vet dhe mënyrën e vet se si mund të operohet, se si mund të realizohet një vepër arte. Dhe pikërisht këta artistë pjesëmarrës, një pjesë prej tyre, po tregojnë, po demonstrojnë në mënyrë të drejtë për drejtë si realizohet një akuarel. Pra, është një gjë shumë interesante, shumë me finesë dhe shumë e menduar që këta artistë të marrin jo vetëm atë shkollë që duan ta rikthejnë atë në sistemin e mësimit për të tjerët, por mund edhe të realizojnë atë shkollë të tyre për t'ia dhënë eksperiencë këtyre të rive që me kreshëri po ndjekin realizimin e këtyre artistëve. Dhe unë jam shumë i sigurt që këto momente vlejnë më shumë se sa 10 orë mësimi, 10 leksione të bëra në për auditore të shkollës, në lice apo në akademinë atë, sepse janë produkt direkt dhe janë eksperienca të reja të cilat vinë nga vendet të ndryshme të botës, nga India, nga Nepali, nga Kina, nga vendet të ndryshme, nga Turqia. Pra, janë shkolla të ndryshme. Janë sisteme filozofike të cilat e kristalizojnë artin e akuarelit si një art i cili është shumë fin, shumë elegant, shumë tekanjos, shumë poetik, me shumë transparent, dhe është mëkat që shqiptarët dhe në përgjithësi në Shqipëri kjo teknikë e vjetër sa vetë artit nuk aplikohet sa duhet. Duke rendur pas pikturës së vajt, harrohet që të bësh vepra të mëdha është një gjë, por të komunikosh drejt për drejt, me transparencën, me ngjyrën që të jep, me atë poezi, me atë bukuri që të transparencë dhe atë ndjesi elegante që të përcjell akuareli, dhe e kemi parë dhe e shohim dhe do ta shohim edhe nëpërmjet këtyre veprave që do ju sjellim në ekran, se si përcjellet kjo ndjesi poetike, kjo ndjesi emocionale nëpërmjet veprave të ndryshme, nga shkolla të ndryshme, nga eksperienca të ndryshme. Janë vende të cilat e kanë seriozisht trajtimin e akuarelit. Kina ka madje muze, në Shanghai është muzeu i artit të akuarelit. Ashtu si edhe në vende tjera. Dhe kemi parë shumë që janë teknikat e përdorura. Është mënyrat e shprehjes. Virtuoziteti i penelatës, i transparencës, thellësia e këtyre artistëve, qoftë nga India, qoftë nga Turqia, me 10 figura të trajtuara nëpërmjet akuarelit, portrete, kompozime, natyra, që vinë me një pamje tjetër, me një emocion tjetër, të krijojnë një ndjesi tjetër, sepse akuareli ka magji, është i magjishëm. Akuareli ka qenë trajtuar në Shqipëri, që me Murat Toptanin, me një karikaturë,
Por, më vonë, edhe artistët tjerë kanë trajtuar për të kaluar pastaj edhe mbashkërimit që pati një zhvillim deri në vitet 60. Dhe her pas here dilte ndonjë artist që hapte në një ekspozitë me akvarel ose edhe me tempera, por përgjithsisht u la në harres vitet e fundit sepse u vrapua mbas tematikës në periudhën e realizmit socialist për të kaluar pastaj tek eksperiencat dhe artet moderne, të cilat sigurisht realizohen dhe me mjetet dhe shprehje tjera teknike. Por gjithsesi akvareli ruan atë eksperiencë, atë vitalitet të formës nëpërmjet kur zotëron mjeshtërisht mjetin, penelatën, trajtimin e ngjyrës, sigurisht që nxjerr gjëra brillante që godasin menjëherë në syrin e publikut, në shpirtin e publikut, sepse ato e marrin emocionin drejt për drejt, e ruajnë të freskët, sepse akvareli e ka të shpejt realizimin e saj. Dhe nuk mundesh që të realizosh me shumë seansa këtë sistem pikturimi në këtë teknikë të akvarelit. Pra, është një teknikë shumë delikate, që kërkon shumë mjeshtëri për ta trajtuar, ashtu që kërkon dhe shumë elegancë në perceptimin e saj, në mundësinë e saj që në një ballafaqim dhe një karakter të drejt për drejt të asaj që ajo transmeton, ti të ndjehesh vërtet imagjishëm në një raport me një vepër dhe para syrit tënd ajo ka një ndikim të jashtëzakonshëm. Kështu që ne duke folur sot pikërisht për këtë gjini që na mundsua ta shohim tashmë jo vetëm në Shqipëri, por nga e gjithë bota, nga vendet më të ndryshme, duke ardhur në një ekspozit në bienale e cila sigurisht që nuk besoj që është e para dhe e fundit, por është si pari i një aktiviteti i cili padyshim që do gjej krajën e dur, sepse besoj që duke gjetur për kraj aktivitetet të tilla, ne nuk bëjmë gjë tjetër veç se vendosim disa standarde të cilat janë detyrimisht standardet që përcaktojnë qartë, saktë dhe në mënyrë profesionale sistemet dhe ato parametra të domosdoshëm që janë padyshim pjesë e asaj loje të madhe që vazhdon në botën e artit, në botën e madhe të artit, mbar botës. Pikërisht, duke theksuar në këtë ekspozit, në këtë speciale, për këtë event të akvarelit, gjejmë vend të theksojmë edhe një herë se ne duhet të shkojmë në rrugë të tilla që na afrojnë artistë që kanë fituar eksperjencat e duhura tashmë dhe kanë sigurinë që jo vetëm të parën, por edhe aktivitetet tjera do t'i kenë këto parametra, sepse fitohet gjithashtu dhe një eksperiencë, por u fituan gjithashtu disa ditë të rëndësishme për artin pamor në Shqipëri. Dhe kjo është vërtet për t'u admiruar, sepse jemi një vend i vogël që bëjmë gjëra kur duam, sigurisht, kur dim, sigurisht, kur i lejojmë ata që din, sigurisht, bëjmë gjëra të mëdha. Dhe kjo, sot, pra, ky event, Bienalia e akvarelit në Tiranë, është padyshim gjëja e dur. Gjëja e dur sepse theksuam rëndësinë e saj, theksuam që është një eksperiencë shumë e mirë edhe për artin e akvarelit në Shqipëri, por ndërkohë solli dhe bëri bashkë të gjithë rrymat dhe drejtimet e shkollës së artit në Shqipëri, së bashku.
Pra, ato shkolla që janë në mbar botën, ato drejtime që janë në mbar botën, ato, si të themi, sisteme estetike, filozofike, konceptuale të akuarelit që janë në botën e sotme për të kaluar dhe për të bërë bashkë dhe për të shkëmbyer atë që është vërtet pjesë që shkëmbehet. Dhe kjo po bëhet pikërisht sot në këto workshope që po organizohen pikërisht nga organizatorët e këtij eventi. Sigurisht, ne nuk do ndalojmë këtu, ne do kemi përsëri për të folur për këtë event të rëndësishëm, por tashmë nëpërmjet gazetares të emisionit tonë të Diana Shpendi. Mos u ndani sepse ne kemi marrë disa intervista shumë interesante që janë shumë kurioztare dhe do ngjallin interes për ju. Ju përshëndes të gjithëve të dashur miq dhe kemi kaluar në këtë mënyrë në rubrikën e intervistës së javës. Unë ndodhem e pozicionuar momentalisht në ambientet e Muzeut Historik Kombëtar, pasi para pak ditësh çeli sipari, ngriti sipari një ndër aktivitetet më të rëndësishme ndoshta të artit pamor, siç është Bienalja ndërkombëtare e akuarelit. Unë kam të ftuar pranë meje për të folur më gjërësisht për rrugtimin e kësaj bienaleje, piktorin e mirënjohur, njëkohësisht edhe kuratorin e kësaj bienaleje, zotin Helidon Haliti. Fillimisht dua t'ju falenderoj që pranuat ftesën për të qenë pjesë e emisionit Art dhe Art. Faleminderit dhe ju sinqerisht për gjithë këtë lloj ngrohtësie, do të them që jam i surprizuar. Ju e pat vetë, u kthye nga një muze kombëtar, tashmë është një muze ndërkombëtar me plot gojë, në një shkollë shumë e madhe e akuarelit. Arritëm qëllimit, është një punë shumë e gjatë, është një punë prej 8 muajsh, ku unë me thënë drejtën dhe stafi im na u duk pothuajse absurde në fillim. I shikonim këta mjesta të drejtë akuarelit na duke shumë larg. Dhe në fakt fizikisht apo si kilometra këta ishin larg, por një ngrohtësi, një organizim shumë i mirë, madje dhe ngrohtësia e këtij ambienti, siç është krijuar në Muzeun Kombëtar. Madje më kujtohet fillimisht me zotin Melci Labi kur diskutonim, ai kishte shumë besim, me thënë drejtën, të gjitha këto lloj përpjekje që ne do bënim, por nuk ishte i bindur që do të vinin vërtet 170 artistë nga gjithë bota, apo dhe fizikisht janë në këtë moment 45 dhe nga 58 shtete të botës. Kështu që merr formën plotësisht të një aktiviteti të madh, të një bienale, sepse ne kemi zaptuar në thonjza të treja hapësirat e Muzeut Kombëtar të ekspozuara, si sallën e pullave, si sallën e hollit kryesor dhe këtë sallë të mrekullueshme me gjithë të infrastrukturë botërore, do thosha. Gjithashtu, bienalja vazhdon në një panel shumë të madh, i cili është në fund vitit. Bëjmë një gërshetim të biznesit me të kulturën, kemi marrë kadrin e tretë të Click Expo Group, pikërisht për të shtuar numrin e të interesuarve, pse jo, edhe për të bler padyshim art, sepse është gjë shumë e rëndësishme, por do thosha pjesa më rëndësishme e këtij aktiviteti është pedagogjia. Pra, ta ringjallim në një farë mënyrë këtë teknikë dhe të sjellim nxënësit e shkollave pranë. Dhe ju e pat që sot gjithë ky ambient është kthyer në një shkollë shumë të madhe, fal pedagogëve të liceut artistik, të cilët ishin shumë të gatshëm për të sjellë nxënësit dhe të ndiqnin gjithë këtë performancë të gjithë tyre mjeshtrave të mëdhenj, dhe them me plot gojë që mjeshtrat të mëdhenj janë artistë me mbi 25 çmime botërore ndërkombëtar, janë të gjithë pedagogë, janë të gjithë ata që shpërndajnë certifikatën masterclass, ato kushtojnë goxha shumë, ndërkohë që ata këtu vinë këto ditë dhe bëjnë free. E bëjnë, si më thënë, të afruar mrekullisht, dhe gjithë shkollat botërore të akuarelit ndodhen sot në Tiranë. Si ajo me famshmja shkolla kineze, që janë më të lashtët, vjen me 5 autorë të jashtëzakonshëm të tyre, që nga Liu Yi, apo Zhui i famshëm, i cili qëllon dhe është kuratori i bienales së vjetshme të Shenzhenit, e cila do të jetë hapur mbi një vit, do të qarkullojë në gjithë muzeet më të rëndësishme. Pra do të them që akuareli është një teknikë
tejet e rëndësishme sot në botë. Por më e veçanta ishte edhe Bienale e Trinjve që ne hapëm paralel në qendrën rinore, ku shpërndam dhe disa çmime plus certifikata mirënjohje. Ishte një mini bienale ndërkombëtare dhe nga gjithë trevat e Shqipërisë, nga liceet. Pikërisht për mbjell, si më thënë, atë ta shkëlqyer fidanin e artit, pa morën përgjithësi, por dhe të akurelit në veçanti, sepse ne jemi në sallën që unë e quaj pavionin nostalgjik. Pra, në sallën e mjeshtrave të mëdhenj të akurelit shqiptar, duke nisur që nga vitet 50 me familjen shosh, e duke ardhur te Kaceli, te Agim Zajmi, Skënder Kamberi, qoftë Agim Faja, Naxhi Bakalli, por mbi të gjitha Guri Madhi, i cili mua personalisht më pëlqen jashtëzakonisht shumë, Ismail Lulani, për cilin kemi një surprizë më vonë, e kurorëzon gjithë të bienale emri i tij dhe duke përfaqësuar shkollën, si më thënë, të Shkodrës, të artit në përgjithësi, dhe do të vijoj në vit për vit kemi ndërmend të bëjmë aktivitete të mëdha dhe të japim nga një çmim mbi emrin e një piktorit mat, ku si vjet do të leurojmë për demonstrim, jo për veprën më të mirë. Kështu vendosi shoqata jonë e Vizartit që të lauroj këta demonstrues të shkëlqyer, ata akurelistë me çmimin, si më thënë, Ismail Lulan. Më pas mbyllet me profesorin ton, sepse këtu është ideja e një shkolle të madhe. Pra unë kam nisur nga IMAT, por si më thënë, profesori i fundit ka qenë Edi Hila dhe ai është prezent dhe na nderon në këtë bienale. Unë jam vërtet shumë mirënjohës, por është shkolla e Vlorës, si Nestor Jonuzi, Agrondine, shkolla e Tiranës, Shamil Prizreni, dhe jo vetëm duke nisur në skajin, si më thënë, më të largët të Sarandës. Unë mendoj që përfaqësohet mrekullisht Shqipëria, përfaqësohet dhe në formën e familjeve. Pra është Ismail Lulani me vajzën, që edhe ajo është pjesëmarrëse, kontribuese shumë e madhe, janë, si më thënë, babe birë, shoshi, e të tjera. Unë mendoj që kemi menduar me elegancë të krijojmë një harmoni të jetë madhe, sigurisht që ka dhe paganësi të vogla, por botimi një albumi mendoj të jetë prestigjioz. Unë mendoj që do të japi absolutisht një prestigj shumë të madh gjithë këtij aktiviteti dhe pse jo hapje një kulture që në çdo aktivitet duhet të ketë botimin e albumit. Dhe këtu nuk mund të lë pa përmendur Mbështet Sinemat, Bashkinë e Tiranës, e cila nuk e di, po këto ditë më zhdukur absolutisht e pastër dhe të huajt janë mrekulluar nga mikpritja e Shqipërisë. Janë mrekulluar nga gjithçka. Ndoshta programi ishte pak i ngjeshur, por kjo na bën mirë, na tregon që ne jemi mesdhetar, jemi gjithkohës në lëvizje, jemi gjithkohës pikërisht ashtu siç është akureli. Pra akureli nuk rrin në një vend. Akureli lëviz. Kjo është teknika, cilën ti do të jesh gjithkohës i gatshëm për ta kontrolluar, sepse në momentin që ai të shket pothuajse gjithë puna dhe do të jesh mjeshtër ta kontrollosh. Dhe pikërisht këtë bëjnë këta mjeshtrat me, tregojnë se secili nga ata mundohet, si më thënë, të japi vrull punës tij, por dhe të kontrollojë emocionet apo të shprehi temperamentin. Dje kishim 2 performanca të dy vëllezërve nga India, siç janë dhe sot, dhe ai me një qetësi, si më thënë, ekstreme, ndërkohë që performova dhe unë me shpejtësi në një mesdhetar. Pra ky është akureli në një farë mënyre. Zoti Haliti, ju keni kontribuar edhe në artin botror, duhet thënë, duke na përfaqësuar denjësisht. Si lindi ideja? Erdhi momenti që ishim pjekur ndoshta artistikisht për ta sjellë këtë bienale në Shqipëri? Okej, ka disa përpjekje në lidhje me këtë ide. Unë gjithë stafi krijuam Bienalen e Trinjve pikërisht sepse unë në moshën 14 vjeç kam marrë pjesë në bienale analoge në Oslo të Norvegjisë. Në atë kohë më ka propozuar Skënder Kamberi për përfaqësuar, si më thënë, Shqipërinë në një grup të vogël dhe më zhdukur një gjë mrekullueshme dhe më ndjek ende kjo energji. Kështu që në një farë mënyrë më bëj të njëjtin gjë. Okej, ne funksionojmë në këtë mënyrë. Kështu bëm të mundur ta sillim këtë bienale në Shqipëri, se ndryshe nuk ka garanci, bëjnë vepra shumë të shtrenjta. Ne u bëm pjesë e një shoqate ndërkombëtare të akurelistëve dhe morëm, si më thënë, presidencën për Shqipërinë. Dhe kështu kjo dha një garanci. Por njëkohësisht ne do krijojmë skuadrat e akurelistëve, të cilët do përfaqësojnë në të gjitha bienalet që do ndodhin, si më thënë, në botë. Përpasojnë në Indi, në Itali, kudo, duke nisur edhe në Kinën e largët e tjera. Pra, Shqipëria do të përfaqësohet
dhe unë jam i bindur që akvareli do të jetë në lëvizje. Dhe kjo është, ne këtë e garantojmë. Pra gjë shumë e madhe që të garantosh pa një fitë të përcaktuar, pra pa i pagesë që bëhet në Bienalen e Venecias, ku shteti shqiptar paguan shumë. Nësa ne e japim pothuajse falas këtë gjë dhe kjo nuk ndodh shpesh. Sinqerisht ne jemi goxha të organizuar shoqat, të ndodhet presidenti i saj, të ndodhet zëvendës presidenti i saj, të ndodhen 10 nga presidentët e shoqatave të rajonit dhe mendoj që kanë ardhur që nga Ukraina apo Italia afërt apo India e largët, të cilët vinë në Shqipëri dhe mua më duket ndonjëherë të këtej dhe absurde ky pasion i madh për të ardhur me shpenzimet e tyre, artistët për të ekspozuar një gjë. Por kjo ka një sekret. Ka një sekret infrastrukturën që ne i japim. Infrastruktura, po themi e Klik Expo Grupi, i cili ka 15 vjet eksperiencë. Infrastruktura e një muzeu të kombëtar. I bëri të mundur ose dhe se më thënë pse jo, ajo që ne drejtojmë, pra secili unë apo stafi im, jemi tashmë në një farë mënyre publik dhe të kuotuar. Unë mendoj që çdo gjë do shkojë më mirë dhe ne ofrojmë vetëm energji. Cilësia i takon kujt të doj. Pra ne sjellim, si me thënë, atë që mungon. Shpesh këto ditë kam bërë që celulari im kishte nevojë të karikohet. Pra ne sjellim pikërisht energji. Dhe secili mund të karikoj Mercedesin e tij, Porschen apo si me thënë atë maunën e madhe. Pra secili e koncepton se të doj. E vërtet, është e vërtet. Duke patur parasysh pjesëmarrjen e grupmoshave të shumta, jo vetëm të komunitetit artistik, duhet thënë që ka patur realisht impakt të madh. Mendoni se jemi realisht në ato faza që kemi filluar të ushqemi dhe ta duam artin pa marrë? Unë jam, nuk e di, në jetën time s'kam qenë më i irrituar dhe më i gëzuar këto ditë. Të jem i sinqert, i lodhur, por sot jam ndjesh shumë i gëzuar. Mu duk sikur isha pranë një shkolle të madhe dhe kështu ishte vërteta. Okej, ju shpjegova, energjia është gjithçka. Nëse zbulohet sekreti i madh i energjisë, unë mendoj që dhe jetë gjatësia do të jetë më e madhe. Dhe do të citoj fjalën e një miku tim i cili tha, në këtë ambient nuk flitet për politikë. Pra, e kupton se ç'ke bërë Elidonta, keni arritur që të largohet, keni zhvendosur vëmend. Mos harroni në diçka tjetër, që nëntori është një muaj shumë i vështirë. Ka shumë evenimente përreth. Dhe ky ambient ka sjellë shumë njerëz. Pra, unë mendoj që populli e do artin figurativ, e do pikturën, e do të gjitha gjinit, i do të gjitha teknikat e saj, dhe pse jo për këtë teknikë cilin nuk ishte dhe shumë informuar. Unë kam parasysh që këmbguljen e mikut tonë përbashkët dhe i datorit e emisioni Abasad, kemi qenë emision përbashkë dhe flisim pikërisht për këtë. Ai për grafikën, unë për akvarelin. Dhe donim të thoshim që asnjë gjë nuk është e pavlerësuar. Thjesht ose ka nevojë për një ndriçim. Ne sot thjesht sjellim një dritë e cila i ka shplurosur të gjitha këto teknika, si më thënë, dhe jemi të lumtur sinqerisht. Unë do t'ju falenderoj shumë për këtë intervistë, ju uroj suksese të mëtejshme dhe të vini sa më shpesh me të tilla evente. Faleminderit, edhe më vjen mirë që keni krijuar një ritëm mrekullueshëm në televizionin shqiptar. Faleminderit shumë. Mirë, të dashur miq, e mbyllim në këtë mënyrë intervistën me piktorin, me kuratorin e Bienales ndërkombëtare të akvarelit, zotin Helidon Haliti, për të kaluar menjëherë në rubrikën e radhës pasikës. Pas intervistës që zhvillua me kuratorin e Bienales ndërkombëtare të akvarelit, me piktorin e mirënjohur Helidon Haliti, do të shkëpusim në këto momente një tjetër intervistë. Këtë herë do të jetë pranë meje presidenti i shoqatës botërore të akvarelistëve, zoti Atanur Dogan. Unë dua t'ju falenderoj fillimisht që pranuat ftesën për të zhvilluar këtë intervistë të bashku për emisionin Art dhe do të ndalemi tek impresioni juaj apo përshtypjet tuaja për këtë bienale ndërkombëtare të akvarelit që zhvillohet për herë të parë këtu në Shqipëri. First time coming Albania and always I was curious about the country because Herë parë që vjen në Shqipëri, jam shumë impresionuar nga mikpritja e popullit shqiptar, duke referuar dhe faktit që kultura e Turqisë dhe Shqipërisë janë shumë afër njëra tjetrës. Gjithashtu,
gjithë organizimi i Bienales ka qenë jashtëzakonisht i mirë. Ndërkohë, ju e njihnit paraprakisht artin ndoshta apo piktorët shqiptarë, sa njohuri kishit për artin pamor të Shqipërisë, përpara se ta preknit vetë fizikisht? Actually, I was always curious about the social realistic art. Gjithmonë kurioz për sa përket artit shqiptar, duke referuar akoma më shumë se unë kam qenë shumë kurioz për të patë domethënë edhe periudhën e realizmit socialist në Shqipëri. I know those regime has very strong figures and portrait. And also I am portrait. Dhe duke qenë një artist figurativ, domethënë i afro më shumë mentalitetit dhe logjikës shqiptare dhe sidomos i afro më shumë artit realist të asaj epoke. Dhe çfarë mendoni se do të ndryshojë ndoshta në bashkëpunimet më tejshme midis Shqipërisë, Turqisë apo edhe vendeve të tjera, pasi arti duhet thënë është një urë lidhse mjaft e madhe për vendet? I think this is great opportunity for Albanian art history because watercolor duke referuar faktit që ky aktivitet mori për masa kaq të rëndësishme dhe duke pa impaktin që pati edhe ke njerëzit, sigurisht që bota e akvarelizëve po zmadhohet, numri i artistëve po zmadhohet në botë, interesi në përgjithësi mbi akvarelin po shtohet, kjo i hap një dritare dhe një mundësi të krijimit të një shkolle të veçantë të akvarelit në Shqipëri dhe mbase një bashkëpunim më të gjerë duke filluar qoftë edhe nga Shqipëria me këtë bienale e cila është shumë e suksesshme. Ndërkohë, fakti që e keni jetuar artin pamor në Shqipëri këto ditë, çfarë ju ka impresionuar më së shumti nga piktorët shqiptarë? I think Albania Shqipëria ka një potencial shumë të madh duke referuar dhe faktit të rrënjët e saj shumë thella në historinë e saj. Old history that helps. Kjo do të ndihmojë edhe artistë rinj për një prodhimtari më të madhe në art. I can tell your art Do thoya që vetë Akademia e Arteve në Shqipëri dhe sistemi edukativ në Shqipëri për sa përket arteve pamore është në nivel jashtëzakonisht të kënaqshëm. From the drawing or because of the technique and that kind of events. Dhe eventet të tilla ju japin mundësi talenteve të reja të njohin nga afër të gjithë mjeshtrat e akvarelit që kanë ardhur në Shqipëri dhe këtë radhë nuk ishin pak, dhe të hapin dritare të reja sigurisht edhe për të ardhmen e tyre dhe për ka përcjell domethënë në një kontinent tjetër të artit. I think in few years later you will see Eksperienca të tilla do të japin mundësi artistëve shqiptar të kapërcejnë kufijtë të Shqipërisë dhe të ballafaqohen me artin në botë dhe me artistë të tjerë. Also good for Albania. This is best way to develop cultural. Kjo jep mundësinë artistëve shqiptar që të krijojnë marrëdhënie të reja me artistët e tjerë nëpër botë, i jep mundësi zhvillimit të turizmit në Shqipëri. Është do thosha reklama më e mirë ose arti është ambasadori më i mirë për të reklamuar Shqipërinë, për të reklamuar vendin tonë, kulturën tonë në botë. Albanian artists going to visit another international watercolor events, another part of the world. Dhe a mendoni se mund të kthehet në një formë tradite kjo bienale në vendin tonë në Shqipëri? Si e shihni? This is very short time Albanian watercolor artists came together. Duke ju referu faktit që periudha kaq e shkurtër që patën organizatorët e bienales në Tiranë dhe një organizim i shkëlqyer na bën optimist që eventi tjetër me mbështetjen sigurisht edhe të institucioneve kulturore në Shqipëri të bëhet një organizim akoma më i mirë dhe kam bindje që në të ardhmen Shqipëria do organizojë një nga bienalet më të mira në llojin tonë. Unë do t'ju falenderoj shumë, t'ju uroj suksese të mëtejshme. Thank you very much for your hospitality. Faleminderit për prekpritjen, shihni përsëri. Another years. Thank you. Mirë të dashur miq, në kuadër të këtij emisioni special të Art dhe Art, kushtuar Bienales ndërkombëtare të akvarelit, kishim të ftuar presidentin e shoqatës botërore të akvarelistëve, zotin Atanur Dogan. Menjëherë pas siglës, ne do të kalojmë në rubrikën e radhës këtu në Art dhe Art.
Albrecht Dürer lindi më 21 maj të vitit 1471 në Nuremberg. Ishte piktor, matematicien gjerman. I biri i një hungarezi konsiderohet si një nga eksponentët më të fuqishëm të rilindjes së pikturës gjermane. I treti i 18 fëmijëve, vetëm ai dhe 2 vëllezër të tjerë arritën moshën madhore. I riu Dürer frekuentoi për disa vite shkollën, duke shfaqur dhunti i talenti që atëherë. Dëshmia e parë e talentit të tij të jashtëzakonshëm është autoportreti i vitit 1484, që sot e kësaj dite ruhet në Muzeun Albertina të Vienës. Kjo vepër, e cila u realizua nga piktori në moshën 13 vjeçare përpara pasqyrës, nuk është sigurisht pa gabime, edhe sepse teknika e vështirë e përdorur nuk lejonte të korrigjoje. Megjithatë, ky përfaqësim rinor konsiderohet si autoportreti i parë europian që u prezantua si i pavarur. Në moshën 16 vjeçare i tha të atit që donte të bëhej piktor. Në pranverën e vitit 1490, i riu Dürer nisi udhëtimin e tij në përbot për të thelluar njohuritë e tij. Pikturat e tij që ruheshin nga artisti ishin ato në tavolinë me portretet e prindërve, të nisura ndoshta që para se të udhëtonte në përbot. Gjatë udhëtimit të tij është e sigurt se artisti të ri i duhej shpesh të punonte për të përballuar jetesën. Autoportreti me lule, i cili ruhet në Paris dhe që daton në vitin 1493, nisi gjatë qëndrimit të piktorit në Bazilea. Në fund të vitit 1493, artisti u nis në Strasburg, qendër e rëndësishme e tregtisë. Në Pashkët e vitit 1494, i ati e mori në Nuremberg sepse piktori Dürer duhet të martohej me Agnes Frey, gruan që i kishin paracaktuar. Diferencat e dukshme kulturore dhe temperamentet nuk e bën martesën të lumtur. Çifti nuk pati fëmijë dhe njëjti fat ishte edhe për 2 vëllezërit e tjerë të Dürer. Në vitin 1494, realizoi shumë akuarele mes të cilëve mullirin. Akuareli tregon peizazh në Nuremberg me lumin e vogël që kalon përmes qytetit. Ky akuarel është ndër imazhet e para të artit evropian i dedikuar tërësisht peizazhit. Me kalimin e viteve, pikturonte nën moton një piktor i mirë është plot me figura brenda. Gjatë qëndrimit të tij në Bazilea, piktori Dürer, inteligjent dhe i jetur për të mësuar, dëgjoi për herë të parë për botën intelektuale italiane dhe për atë klimë kulturore në të cilën prej më se një shekulli tashmë, rizbulimi i botës antike ndikoi fuqishëm si në letërsi, ashtu edhe në art. Nisi udhëtimin e tij për në Venecia për shkak edhe të një epidemie që u përhap në vendin e tij të lindjes dhe mënyra më e mirë për të shpëtuar ishte të largoheshej nga vendi. Ky udhëtim dokumentohet në akuarelet e tij me peizazhe. Vepra e tij, që pati një impakt të jashtëzakonshëm, ishte Apokalipsi, ndërsa ajo që përpunonte prej kohësh brenda vetes, Pasioni i Krishtit, pati më pak bujë. Me që nuk kishte fëmijë, la trashëgimi të shoqes shtëpinë dhe shumë të konsiderueshme parash. Ishte një ndër 10 qytetarët më të pasur të Nurembergut. Ndëroi jetë më 6 prill të vitit 1528 në moshën 57 vjeçare.
Rrugtimi i akuarelit i ngjan dallgëve të detit, që herë vijnë duke ushuar dhe herë të tjera marrin shkumbozime të larta dhe madhështore në shtrirjen kohore të historisë së artit. Akuareli është historia e bashkëveprimit të ujit me pigmentet e ngjyrave dhe kjo lidhje humbet në kohë në mugëtirën e largët të qytetërimit. E nisur në kohët prehistorike ruhen gjurmë dhe shprehjet e para artistike të mahnitshme të kësaj lidhjeje të pigmenteve bojës të përzira me ujë. Hapësirat e shpellave, ku shfaqen incizime të pikturuara, janë quajtur katedralet të prehistorisë. Egjiptianët e lashtë vernikun me bazë ujë e përdornin për të dekoruar tempujt dhe varret, ku shkruajtën dhe u bën ilustrimet e para të akuarelit nëpër papiruse. Mjeshtrit kinez dhe japonez filluan të pikturonin biletër të prodhuar me dorë. Krijimi i letrës i dha një hovë të paparë zhvillimit të teknikave të akuarelit. Nisi me kaligrafin dhe më pas me ilustrime të ndryshme, shoqëruese të librave që botoheshin. Arabët e morën letrën nga kinezët dhe më pas hyrin në Europë, ku kap shpejt nga artistët europian të kohës. Në dallim nga fresket dhe piktura e kavaletit, akuareli u dha artistëve lehtësinë e jashtëzakonshme për të punuar. Një kaset me ngjyra, penela dhe një blok ishin të mjaftueshëm. Akuareli u përdor si mjet pasqyrimi i botëve të reja për të dhënë peizazhet, kafshët, bimët apo njerëzit dhe veshjet e tyre. Punimet në akuarel në një farë mënyre janë edhe pamjet e para fotografike me anë të cilave piktorët ngjallën kërshërinë dhe joshjen ndaj vendeve që vizitonin apo zbulonin. Dëshmonin më së miri takimet e udhëtarëve me natyrën, emocionet që ata provonin dhe ndjenin në hapat e tyre drejt vendeve ku kaluan. Akuareli nuk mund të qëndronte thjesht si një mjet tregimi apo pasqyrime. Ai u afrua shumë nga artistët më të mëdhenj të gjitha kohëve, fillimisht si sprova apo etyde studimi për tablot e ardhshme, por kur pan vetitë e tij shumë të mëdha, atëherë u trajtua si një gjini më vete. Duke e fituar përfundimisht qytetarinë artistike ndërmjet të gjithë llojeve të tjera të artit, si një disiplinë piktorike që mësohet dhe praktikohet gjërësisht. Ndërmjet akuarelistëve të parë dallohen veçanërisht artistët botanistë. Njohja e botës ishte e shumanshme dhe ishte flora dhe fauna e natyrës që pati një grishje të madhe. Vënia në dukje e llojeve dhe specieve të ndryshme nxiti shumë piktorë të drejtoheshin kësaj gjinie për të bërë pasqyrimet sa më reale dhe sa më të sakta. Me anë të shumë akuareleve është bërë e njohur bota shqiptare me bukuritë e natyrës, veshjeve dhe peizazheve. Bien në sy punimet e Eduard Lirit, por edhe te piktori i madh francez Delacroix, i cili i magjepsur nga kostumet shqiptare, pasi i dalloi në pavionet e Parisit, i trajtoi me shumë mjeshtëri në teknikën e akuarelit. Në vendin tonë, akuareli ka qenë i ndrojtur dhe pak i lëvruar, edhe pse me të janë marrë me sukses që nga Murat e Shadan Toptani, Vangjush Mio, Abdurrahim Buza, Fadil Pollumbi, Sadi Kaceli, Andon Kuqali, Dimitër Mborja, Danish Jukniu e shumë të tjerë. Në vendin tonë, akuareli ka qenë ndrojtur dhe pak i lëvruar, edhe pse me të janë marrë me sukses që nga Vangjush Mio, Abdurrahim Buza, Fadil Pollumbi, Danish Jukniu, Zef Shoshi e shumë të tjerë. Organizimi për herë të parë një ekspozite është padyshim një ngjarje e madhe artistike me rëndësi historike, e cila do të lërë gjurmën e vet akuarelit dhe do të shërbejë edhe si një nxitje për lëvrimin e mëtejshëm të kësaj gjinie. Punimet në akuarel u largohen teknikës së pikturës në vaj, ku ngjyra bie, lëshohet dhe ngjizet mbi ngjyrën e parë në një proces shëndrimesh të vazhdueshme deri në kapjen e tonit apo gamës që kërkohet. Akuarelin e mban frymëzimi i menjëhershëm, ndaj është kapje me vështrim të parë. Jo të gjithë e arrin gjithmonë. Qëllon dhe pak herë që dështon dhe hedh letrën me atë që ke bërë.
Mirë të dashur miq, ne vijojmë të qëndrojmë në atmosferën e ndezur këtu në ambientet e Muzeut Historik Kombëtar, pasi ju kushtuam një speciale të zgjeruar pikërisht një aktiviteti pamor mjaft të rëndësishëm, siç është Bienalja Ndërkombëtare e Akuarelet. Pak minuta më parë, madje u ndanë edhe çmimet për artistët, për piktorët e shumtë kombëtar dhe ndërkombëtar pjesëmarrës në këtë aktivitet. Ndërkohë, në institucionin tjetër të artit pamor, siç është Galeria Kombëtare e Arteve, do të takohemi me edicionin e radhës të ekspozitës ndërkombëtare të Onufrit. Edhe kësaj ekspozite, këtij eventi të rëndësishëm, emisioni Art dhe Art do t'i kushtoj vëmendjen që i takon. Do të kemi një speciale të radhës pikërisht për këtë ekspozitë ndërkombëtare të Onufrit. Mirë të dashur miq, në këtë mënyrë erdhi fundi i emisionit të sotëm Art dhe Art. Përpara se të ndahemi, unë dua t'ju kujtoj që i gjithë ekipi vijon të jetoj çdo ditë me çdo aktivitet që lidhet me artin pamor në mënyrë të tillë që të sjell ato pranë jush. Mos harroni ritransmetimin që është çdo të premte në orën 11:50, por gjithashtu edhe në platformën digjitale të televizionit shqiptar, më konkretisht në kanalin RTS Art. Bashkë do të takohemi të shtunën e ardhshme në po të njëjtën orë, 18:50. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.